e kritikuan për Photoshopin, Ariola Demiri nuk mban më dhe ka një sugjerim të fort. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Aktori Ariola Demiri, e cila është mjaft aktive në rrjetet sociale, ka dalë me një mesazh për ndjekësit e saj femra. Ish banorja Big Brother VIP u ka sugjeruar ndjekësve që të përdorin sa më shumë filtra dhe editime Photoshop në rrjetet sociale. Pas shumë komenteve kundër ku iven në pas, aktoria përdor shumë Photoshop, sot Ariola ka menduar që t'ua sugjeroj edhe kritikve të saj. Nuk dihet nëse Demiri e ka me ironi, por në video dëgjohet të thotë: "Kam shumë kohë që nuk po e kuptoj frustrimin e femrave ndaj filtrave, ndaj editimit të fotove, se nuk e kam shpikun. I ka shpik dikush tjetër, por me i përdor ato. Edhe pse nuk i përdorni të njëjtat filtra që përdori unë. Përdorini edhe ju, mos u ndjeni keq. Mos u ndjeni të frustrume, ndoshta ju përmirësojnë edhe shpirtin edhe pamjen dhe ju bëjnë pak më pozitiv se na i shpifët me gjithë të energjinë negative. Shumë dashuri nga unë." Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve me madhe në rajon.